Tentative ekzekutime ndaj biznesmenëve, kanosje gjyqtarëve dhe arsenal armësh në mes të Tiranës. Këto kanë qenë përfundimet e hetimeve të prokurorisë së posaçme ndaj të fortit të Myslim Shyrit, Gjergj Sukalit dhe bandës së tij. SPAK ka përfunduar hetimet dhe ka dërguar për gjykim dosjen pranë gjykatës së posaçme. Sukali konkretisht akuzohet për vrasje mbetur në tentativë, shkatrim prone me eksploziv, grupi strukturuar kriminal dhe mbajtje municionesh armësh. Prishja pazarit për vendosjen e Tritolit ndaj biznesmeni Gjon Mena në Kamës ishte piknisja që ndimoi hetuesit për të zbardhur rolet dhe krimet e bandës së famshme. Deklaratat e Enver dhe Ermond Jamakut vërtetuan se Gjergj Sukali u kishte premtuar atyre 30.000 euro për vrasjen e Menës, ndërkohë që u kishte dhënë vetëm 2.000 euro. Sipas njoftimit e SPAK, janë çuar për gjykim Gjergj Sukali, Enver dhe Ermond Jamaku, Blendi Deta, Paris Prenga, Sokol Gjura e të tjerë. Të gjithë akuzohen për një serë veprash të ndryshme kriminale. Gjithashtu në bazë të hetimeve, SPAK ka arritur që të zbardhë disa krimet e tjera. Mesohet se vëllezërit Jamaku, Blendi Deta, Flora Bazi dhe Paris Prenga akuzohen se i vendosen tritol në automjetin e Artiol Bylykut. Gjithashtu vëllezërit Jamaku në bashkëpunim me Sokol Gjurën akuzohen për kanosjen e një gjyqtari në vitin 2017. Ndërkohë Enver Jamaku, Akil Kudha dhe Sokol Gjura akuzohen gjithashtu edhe për trafik droge dhe mbajtje armësh pa leje. Ndërsa të akuzuarit e tjerë Alger Tysa, Arben Sufa, Bujar Jaupi, Petri Qera, akuzohen vetëm për arrëmbajtje pa leje. Por nga ana tjetër, SPAK për munges provash, ka kërkuar pushimin e hetimeve ndaj Festi Mustafës dhe Klodian Kullës.